speciale të Republikës tonë, policia Kosovës, natyrisht që keni të drejtë kur thoni që KFOR-i ka pas komunikim me terroristët para se me fillu aksionin. Si duket dikush prej KFOR-it ka hyrë në manastir, sepse të gjithë ata aty që kanë qenë peng të terroristave, ata serb të pelegrinë të Çapëdion. Dhe arsyeja pse KFOR-i nuk ka marrë pjesë është sepse kryeministri Kurti ka vendosur që policia Kosovës ta kryen operacionin. Dhe domethënë Kurti nuk i ka dëgjuar askën, po ka dashur me ndërmorrëse. Ja, ka pas komunikim mes KFOR-it, Euleksit dhe kryeministrit, por është vendim i kryeministrit që thotë ne do ta bëjmë operacionin. Ne kemi drejt me kërku nga KFOR-i ndihmë. Edhe sigurisht që edhe kryeministri edhe secili ju ka thonë që nëse na nevojitë ndihmë ju thrasim, por njësitë policore të policisë të Republikës Kosovës janë më të mirat në botë. Ai ke pa kur ti kështosh kështu, nuk dohen si shqiptar, po si amerikan. Po vërtet është kjo. Dhe ata kanë kryer operacionin në mënyrën shembullore. Prandaj po e them bishtin ndërkom edhe kanik ata. Që e këtu në pe ati momenti, çka ka ndodhë, qysh ka nik, dhe gjo se Ministri Sveshle e thot jo 90, njerë kanë thonë 30, në fund kanë thonë njëhon 90. Qysh e kanë 90 për ne ashtu rëtë pytje? Pra, kjo është pytje madhe, kjo është qështje që ti jetimit ndërkomtar që po bot. Si pas të jetë qka? Dhe gjo, prej venit ku është manastiri, ku i kina po të gjithë ne me televizion, po. 12 km e 500 metra është kufini me Serbinë. Për me dalë që atje me shkue jenë do Kodrina, do Mali, Kogja largë është Kogja marë, edhe nuk është, nuk më nëshme ka përqyë për 10 minuta. Do më thonë, aty një ju ka nevojit. Edhe nuk ka pos, do më thonë video në gjizem, ka pos veç pak të ikë. Nuk e dim, kjo është qështë e jetimit. Po s'ka dalë të patë. Ai ka përcjell dikush ata derin kufi, do të shofëm gjatë jetimeve ndërkomtare që jenë duke u bërë. Sepse jem Kogja i bindun, edhe që ky jetim ndërkomtar ka me qitë para aktit të krym zhveshur lakuric kryetarin e shtetit Serbis Aleksandar Vučić që ka qenë totalisht i lidhur me këtë çështje. Dhe ai nuk mund t'ik pavarësisht po mundohet që t'ik sepse dëshmitë e fuqishme ekzistojnë. Nuk mundet me ik kësaj çështje. Nuk ka teori gjitha armatim me hy. Gjitha ta njerëz me hy prej Serbis në Kosovë. Dhe shërbimi sekret i Serbis me thonë jona nuk i dim. A kur i pyet për do çështje janë shumë thonë që më të mirë se CIA janë. E këtë punë nuk e paske ditë. Atë këto janë gënjeshtra të tyre të cilat unë njoh shumë mirë dhe nuk ju shitën. Pra, unë besoj që Serbia do ta merr dënimin e merituar. E merituar dhe duhet ta merr dënimin e merituar për arsye se zinxhiri komandues i Vučićit, ministrit mbrojtjes, shefit shtatmadhurisë të ushtrisë së Serbisë dhe shefit të BIA-s është e pamundshme kjo çështje me ndodh pa ta. Nuk ka teori ndrysh, nuk mundet në Milan Radojičić këtë punë me bë vetëm. Është e pamundshme. Bra, sigurisht. Prandaj aty nevojitet mja kallxu venin ku e ka. A ka ky bashkim evropian? A do ta bëj këtë çështje? Do të shofëm me 21 tetor, kur 500 fuqishme, europiane i shkon në Beograd, Vučićit edhe ja bën me dje disa gjera. Bravo, informacija më rëndësi. E kam një musafir, pro paskinës është shumë special, është unë aprit. Hala për hajkoft. Është një plak që vjen prej Remnikut, është një mik i jemi, është kogjoj i nxit në kësi situata dhe është tim dhe fësë shumë me terroristin Radojičić, bile në përdoj intervista dhe edhe nuk ka pritu dhe me shoh. Son të eftoj me kemi misin tunë është pasja Adem Shoh Laselmoni eftoj me Eduard Tërkiti. Hajde pasja Adem. Hajde. Po, mirë roma. Mirë roma misi jelë. Mirë roma. Shka jenë si, që mirë si e mirë, që ka dole, që shje. Pas ke mustecet po ma që në malën kështu kërë, po që si Adem ja shohën. Që shpët me më të mirë, a përse Eduard Tërkiti. Po bëllë, falim dhe shumë që irë dhe. Mirë se gjitha. Qka ke orë sonde, kë kështë pak im në fast? A jemi pak im në rëdhës, po do të më shprazë me një herë nëse janë njësë, do të shprazë. Tiri ku do të shkon ty me këta shpiona që i siu të në për
Në për Tavolina. Ka dalë burë se njerë të punë me të mirë më zëgut. Po jëja, po nuk po mujë, se barki mu ka fry. Ta është i kë mirë, këtu po më duke djali mirë i bukur, ketë, këmishën e barë, super, po dyqishna për kamera, e kom po, Ka duke si ka lidhje me atë Milan Radicica, që shikoja, mu ka pështjela, mi tina, kej. Që aty pak... Apo ta mërmenja, a? Po menja, po mërmenja. Ta mërmenja që ka qëllu që atit në aksion? Po me pas qëllu që atit në aksion, ose shërna për filma atit, hish nuk o mirë. Po i shola Elena Zanot, nëse ke punon atë vi, rruje se aja vi që qënë në terë. Nëse ke punu. Gjena që se kanë rrugë që atë nëse u kumë në aksion, policia. Nëse e konë se kur të poshë telefon në emision ke e për para, kur i thoti atina që unë tash të thirë ato. Aha. Ti pa posh lidhje, pa pi me to, pa i sa nga rrët gota. Asë më nëshmi ja, qashtë të E di që pa posh lidhje, nuk mërë. Ta po, kështu ka po ke, kështu, po ti po mdo këtë pak i qerën e ki që më konë shpion, se aji e shpion, nësi tash nuk mërbe. Qka kimi thonë kamerës, a kimi thonë për kamerës? Kamerës, kimi thonë di shka kështu. Cila kamerë, që kja? Po, që kja? Cila kamerë, që kja është? Nëse zonat, Milan, Ragoqicin, ne ta kenë me di që edhe ata, edhe Zagard, kom ja, mua me ja këthy, se lemo shaj ka, ke që ja kom shohë për para. Po, po tash kjo djali, ko ka... A kina shpërblim për ata që e gjojnë Ragoqicin dhe ta sile ty? Ata që e gjojnë, kom shpërblim, madhja. Që ma binë për para, shpërblim të madhja. Se qka kemi bo nëse zana, do t'janë zerë hakin e policisë Kosovës? Po, hakin e policisë Kosovës, 100% kam janë zerë. Që jam i frymë halon, do t'mi janë zerë. Po i shola, kjo djoli minë... Ko gjeran ke shoh babjaknin? Kom shara, e vërteta që kom shoh. A guzem me shoh sonde ajo? E shoh e vëlloj nuk një, kom shumë fjallë me shoh, po më së pështim bash lugav se... Po na njo për ty me që... Po, po, me e shoh si ta zonë, po e që i shtatat nuk e lonë. Se për e shumplok për ti, më se shoj? Po kë ka me lujt, a më me lujt shqip. Më shka lujt valën e qaqakit, se të kom po dhe qaqakit të lujt. Ja pas kem lidhë bet njerit, po ti ku e gjithë të bashkë të dhe temë, ti ke mujt një azon ullë mu. E kom video, nëse unë im kom producent muzikor, do këtë kë ka lujt, dikur valën qaqakit, ka në tani valën. He, babja, po përsi zda që mi a zonë ullën ti në studio teme, s'pon me orë me rejnë jasë, do bujë. Po, ja, këto nuk e rejnë, këto nëse lullë, valzër mirë, stonë të odjoli mirë, i shkollum, i foli do fjallë shumë mira. Kjo kana, babja? E, di që jo kana? Po. Ja, nëse ka kërku lunga të pari, shtira më... Shërësh, a bënë të shumë në vëzhë? Po, po, që zbanë më rëburë? Une për edho një definicion, besoj që do t'a kuptojsh që ka pëthamë. Hajde. Kuptoj, ketë, kuptoj. Për me punua për adhve, për këmbë, për shtetë,